Kuin YouTubera, kuin gamera, mirë së ardhët në Gamecast TV, unë jo Meci, u këthym me tester. Po më pëlqen qëto video, nuk di pse, po si pas shikushmeris edhe lojkave për shumë, që pju pëlqen edhe juve, që jena këthy qëtu me model Passat CC, që do t'i bo testi, këtë test do na me bo, do na me ndreq njëre mas pari qëto qëtu, do na testin do na me bo në për rrugë, në për male, në është ahime dhe atona veç nuk du mu mundu shumë cila sende i rinë ma shumë ti cila jo veç që tu që për parën herë kërë ku marë që të Passat CC du me thonë shumë ka e rrugon nuk i mujtë mja ndryshu ngjyrat e tabelave edhe mi shkru emën në tabela po tash ky që e ka ndreqet kjera dhe që e ka modifiku dhe ka shkru aty se e ka bu një update se mundën i tash mja ndru këto tabelit dhe ku marrë dhe ku ndryshu qëtu tabelit e ku më shkru meci hi me njerë qëtu edhe me njerë du me hi auspuha nese si që shëshini së mundën me ndërhy shumicin e sendeve po neve nuk në intereson që kjo me helikoptero ka dhënë me të ru këtu nuk ka mirë për to kjo që tash me të ru këtu këtheu që ashtu qa mund, ishala mundem me ngjyrë me ndrëhy po, me ngjyrë po mirë klasik qërë një altë panoram po shijet krejt Passati është shumë i mirë na une veç mu po më pëlqen këta të bardh edhe une veç wine red ose ja gjejmë një ngjyrë edhe dalim për jashta first person edhe e këshyrim për jashta edhe të na e këshyrim edhe mrenda qysh është diamond blue po du mi alun ultra qo kjo vla hadë diqka që mbesin sytë që thëm që kjo është po nëjse frost white që qëta frost white-in pëllo po më pëllqen që kjo është ajo edhe zdona me ndërhy këtë Passat kur zhjo heq që dona me po tash tash dona me bo first person edhe me këqyr që të Passat me detaje me këqyr definitivisht kjerë pi favejave është që kjo kjerë që më pëllqen po që kjo është diqka ekstra për rinji shumë i bukur 4-2 edhe detaje e kini po edhe vetë shumë bukur jon ta manë kërëshoj nejse do sende i kisha pas i kisha ndru me njëherë si përshamu që të shmigovëse që në të portokalta i kisha bo normal krejt bardh mu po a mu kurdhezet mu kondrita e portokalt po im randa po këshyrim me detaje e ka bo shumë mirë po një që s'po bojnë qëtash që e për këtipi pjadhezim na pjadhezim dritët po mranda s'pjadhezin si pas ka ndreqaj zotnia vetë neve në kam betë veç me testu qëtë Passat unë du me dovnadu edhe një map tjetër cili kome na pëlqy si që shëshini detin e kom këthy atje ujnë i kom këthy po opetune e heki kur më vynë me bo pjesën tjetër e eksplorimi detit së është problem aty edhe po gjuhem në njëre me kjerë qështu që ishala bim dika kuna konvenion nuk prishet kjo që nuk u prish heq po na mundën veç me hi vehicle optisa repair pak u drejtu edhe po shkojmë përbojmë një gjiro në për qytet të na shkojmë edhe në zalë dhe provojmë edhe në kodra si që shëshini kjeri nuk është shumë i shpejt krejt që to kjeri që po bohën po shkojnë së po thëmë 95% njejt po shkojnë që to kjeri veç që kjo në gjyra edhe që kjo Passat të e për më pëlqen pse kur po thëmë panorame nëllë së mundë të qërën i nëllë panorame ku filma kjo Passat ko ka ekstra e ma prishe kjerin që mi bo një kjerit e a me vra mar njerin
A me vra mërë njëri. Jo mërë zu me vra. Pja bojmë na repair. Pse? Pse më shtin? I lumi kjoj se... Qe? Sa thash s'kom stiki bombe? Kë mo... Kur... Kur kujna nuk ja grith kjerin? Qe e kini po edhe vet? Këtina as nuk i bjen men mu me grith kjerin. Me kalu të dikush. E leo mi ja grith. Në vëzitja po më pëlqen shumë. O, mo së ngull. Nejse me hunger ne i bandera aty këtu s'ka der. Se jena të gra te për shpejt. Këtu është 50 as disa është, na pogrojmë 100 e diqka. Që së këna ndin as për ligja as për kur gjo. Se jena ngëtoa normal, se kështu një travale e respektojmë ligji. Ash po shkojmë kështu të në elte. Pasati po më pëlqen shumë. Edhe juve, nese ju pëlqen normal, duheni me bo like. Tash na him, qështu qështu si shrekini po edhe vetë, po nxitim të në elte. Ta qesim pa kjerin kështu jasht. Edhe atë mapin nuk e kom bo ad ato që jon. Nese si kujtohet që ki numër juve 1807 e ku pa bo mesajët e mshefta. Shumë, shumë interesant u konë që kjo pjesë. Që në qëtë shpi ndodhë diqka. Shumë interesante. Kur se ka pa dhe ti aty dhe që shumë GTA 5 mesajët e mshefta. Edhe mdo këtë disa pjesë jon. Edhe ju dele e pjesa shumë interesante me këto. Edhe qepe të stojmë ne për kodra. Që shkëthejet kjeri ekstra. Ko mujtë mja bo atë edhe asaj mapes po s'kum dosht. Këto dëna me testu qështu që ne përqito. Ma mire ne përqito rrug. Po më pëlqen me gra. Tëna i na bjen testi edhe qështu që edhe testi me këcyme to edhe krej testet na bin. Bravo. Veç keri te për po më pëlqen. Shoferi edhe ma shumë. Shofer manjak. Ooooo. Qfar këcimi, mos bërtit një, mos bërtit një sreqë në aterova. Meren një bombon, ej. Merë një bombon. Edhe normal, une i kom një dzut të komente. Edhe kom pa një djallë që më ka shkru. Së po mujt ashtë më kujtu të cili 2-3 jere ka lyp pasatin CC. Une kom pas një si që shtash. Po nuk më ka mujt mi andresh këto në tabela. Edhe e kom gjetë që të pasat sukon fështir me bo në mod. Nese ju mundeni me ma sugjeru për shambull një kjerë. Nese do një kjerë e gjoj që ju e kini sugjeru, normal se duhet me bo. Po duhet një pak me prit, se nuk kom shumë kohë. Se i kom do video për mi bo gati. Oho. Edhe testi i rutulimeve. Zdit me ra. Si ka thuj halo nel kjo. Si ka bo nashtat gjomat. Ona është për mi u thuj veç më bas. Nice. Shumë tash dëna me shku në atë kodër nëllë. Edhe më bas është një liqem do këtë. Sdia është është. Po dëna me shku nëllë. Si që shtash. Nese ju e thuni për shambull për ne i kjerë. Duheni me prit pak. Se duhet me gjerë. Edhe i kom lidzune edhe dokumente. Po i kom provu që kjo kjerë mu ka prish që kjo guma. Që është të që na duhet me riparu. Atash mu ka ndalë. I kum pa gjithë do e do si që shtash kjere që i kini shkru. Po nuk më kanë bo me moca, nuk di pse. Ma kanë pa bloku gëto në krejt. Që shtu që më kanë dzirë punë në tona edhe për mi lyp. Mi shly. Si për shambull që kjo pasat shumë ke let mu bo atë. Po si që shëshini nuk o të ngrejt e nejt e heq. O ka blokon. Që? Hajde, hajde, hajde mu së dërzëm. Që?
A do me të shtyj deri në Elbë, më burë. Ti e kev, ti duesh me dojnë dhe i në, qëra një qërë shpitë. Në që është të në Elbë, të so kam pelqenë që më ndalë. A do në rikvertës. Po marim hasë që është të qena, edhe hypim. Ja, s'ka shansa me hypë, që. Hajde. Që është të pak marim hasë. Hajde që tu. Mos në të shto. Bravo. Mos në të shto. Edhe që tu pak morim, edhe. Zdo me në të shto, zdo me. Që. Bravo, pasata, përshë se mundet. Mundet shti. Veç, duhet me ta gjetë rrugën. A ty ku desht a une, s'hype. Ku? Ha. Sa shte poshte shumiro ka shkona. Edhe që akoli, që ani. E një me, nuk di qatë video që e kom po prom për me hek uj, nuk di që kili qen au hek uj, du të me këshyrë. Kjo është e branë aty, po shkojmë për testojmë edhe qëtynve qësaj rrugicës që tu qe poshtë, edhe për t'ja shojmë dritat një s'ja kena po të në shkurta. Se si ka të gata. Do t'mi pas të gata, po së ka i bonë zje qërëni sa uj i pa që i shatë gjujt njëre që ati nuj. A? A mu gjujt mërë njëre? Pistujt mu gjujt. Pineltit, apo në mu gjujt pineltit. Për ta këshim. A dhe pak mulati, se e ndirës në të tesha. Të gumës, në plus 35 është në Los Santos. Që ashtë të që e hypë. Pse s'ma keni bo këcimin për me këcy. Oho! U knaqa. Që një sa fail është e. Se këm për që bërë që ka shumë fail, a? Bravo. Që është të kapi. Në kapë mu ka njerë e mu gjujtë. Qështu që, nëjse e keni pa testin e pasatit, e kem testu, nuk jem hi asaj rogizës, asaj mapis që e kem bo adë, që mu ka, thash që mu fry kjo në shpin, jem hi këtona në për rrugë edhe në për kodra, si që shë keni pa në kodra ka dështu krejt, s'ka mujt më gjitë aty, nuk di pse, në ashtas që e kanë gjetë kjerin e mirë që e kanë bo përmbi, që e kanë futë, se zakonisht i gjojnë do kjerë edhe ja fusin përmbi, në i kërë, skinin ja fusim përmbje dhe delë si pasat si Golf 4 si ato tjera. Që ky pasati ku me di qëfar keri e kanë gjithë, në gëtë anë lojë dhe ja kanë fut përmbje dhe ky tash ka dështu për me gra, po për bukuri është babaj. Prejt pja pojmë njëre edhe njëre kështu. Pja lezim dritat. Kësë mëre dritat. Qa ashtu. Si pas kanë bo, veç ki pas kanë bo kështu. Edhe, ju, edhe njerë me thonë, nëse ju pëlqenë që kjo video, testi i kerit, liri shkruaj një komentë cilin kerë, po duheni me prit pak, edhe shumica për juve e kini mendimin e njejtë për dojdo kere, po une i gjoj diqka për shambull që më pëlqenë mu edhe ju që e kini sugjeru, për shambull që kjo pasat CC-ja, e kum lidzu njere, e kum pa, e kum marrë, nuk më ka bo, tana e kum lyp tjetër ka e kum gjithë, edhe që që tash po mbon, e testum në për këto rrugë, nuk di që mi u thonë qërëni që shpo shkon mirë, kjeri është kukull, i këti me motor, kalova, edhe po shkojmë një gjam që shtu të poshtë, nuk di ka të në me shku, oho, qëra me tyrota, a e kini pa, Qashtu që? Qashtu që grot, zemra e me? Qëre ku e ku përsheja? Se ta shune, ku mbo ad edhe këto kjere tjera, kur i boj ad, du me thonë krejt i kom me mod sa që tu që lirisht tash mundeni me po edhe përsheja, edhe Golf 4-sha, edhe që si pasata mundeni me po në përrug, se si që shtash maheret pjafusin përmbi kjereve, si për shambull për marrin një qetë kjerë të pëllitzve, edhe jafusin diqka përmbi farë
Pa sotja farë, dhja ose t'i shka. Që, 150 në oru ka shkon, o ka dhënë me shku. Ik, policia, ik. Që kjo policia o të e njek, dikon nuk dikon është të e njek. Po ka shkon mirë kjo, po më pëlqen se është stabil shumë. Qëre, pa më dojnë një jetë reale me këthy volonin që shtu që, e mu kon 160 që shtu që me lutë me volon, veç kërë shra vetën të shku. Qështu që, jashtë rrugë, të blokojmë na qëtu që rrugën, dhe pezhujmë një sticky bomb, edhe do na me përfundu videon qështu që me sticky bomb, nese e kop dikon, nese se kop s'kem qka me bo, bonim pak, që tona ne përshtet zullum që ku përsheja, hëllo se kena prish përsheni. Ma përpara e prishëm. Drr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 r
Alexander. Hüpfst du? Er hat schon daten. Hübren? Schaust du schon? Hey! Ju përshëndes tonëve me që të gjujtje. Ka kjo, që është që? O, kum ka kalu kjo? Shok, shijem video nashme. Më vjen mirë se një pjesë e qëti qanelit. Tung.